Zonja dhe zotri, përshëndetje. Sport Magazine sot është në një intervistë me presidentin e Federatës së Basketbollit, zotin Avni Ponari, i cili do të na flasë për edicionin e vështirë pandemik të basketbollit, por jo vetëm, për ligën unike dhe për ekipin kombëtar. Ka qenë një sezon i vështirë, sezoni i basketbolit pandemik. Si e keni parë ju këtë? Basketboli u rikthye në parket pas vendimit të komisionit teknik, pasi ne ishim i vetmi vend që nuk morëm pjesë për gati një vit. Dhe kjo bëri që ndoshta edhe etja e madhe për t'u rikthyer edhe njëherë basketbolit, bëri që kishte një lloj ndryshimi. Nga ana tjetër ndikoi edhe krijimi i ligës unike tashmë dhe zhvillimi i aktivitetet në kuadrët kësaj lige, bën që basketbollit kishte ndryshim esencial dhe cilësor, qka kam pa nga komentet e njerëzve dhe komentet që kam pas drejt për drejta, e kanë vlerësuar duke e thonë që nështa kemi parë çfaqe të shkëlqyera të basketbollit, për faktin se kishim shumë vite që nuk shikonim, duke i dhënë vlera, jo vetëm basketbollit, po dhe duke i dhënë vlera garës sportive dhe duke realizuar atë që kishim menduar. Pra, të kishim një basketboll kombëtar dhe basketbolli shqiptar të rritej dhe të kapte nivelet e duhura. Në këtë formë, mendoj, kjo është një nga format të cilat pretendojmë që të arrijmë atje ku duhem dhe të kemi një basketboll cilësor. Në fakt ka pasur një intensitet ndeshjes cilat ja luajtur në një harë kohor të shkurtër. Sa ka ndikuar kjo në përgatitjen fizike, në performancën fizike që kanë pasur basketbolistët në parket? Duhet të thonë që periudha e pandemisë natyrisht që ekipet i mbajti në një lloj gjendje qetësie. Jo të gjithë u morën bon stërvitje, por rihapja e kampionatit dhe rihapja e kampionateve në nënshkrimi me FIBE-n i pjesëmarrjes me gjithë grup moshave duke përfshirë dhe U15-ën që do jetë këtë vit, pra ka bërë që të ketë një lloj interesimi të përgjithshëm nga moshat e reja deri tek të rriturit dhe të rriturat. Kështu që shpresojmë që kjo do të shërbejë tërësisht basketbollit, duke thonë duke përmendur atë që tha më përpara që u bashkuan të gjithë elementet. Basketbolli pësoj ndryshim, tani duhet që ne të rritemi, por mangësit ne i dim, skanimin e atyre përgjegjësive apo atyre gjërave të vogla që ekzistojnë në zhvillimin e basketbollit, ne i dim, por janë ca gjëra që federata nuk i kanë dorë që të ndryshojnë. Kur ato të ndryshojnë dhe natyrisht duhet lëvizje e madhe dhe lëvizje ligjore, atëherë pretendojmë që do kemi basketboll cilësor, sepse veçanta është, dhe unë e them përsëri, ne kemi djemë dhe vajzat talentuara deri në moshën 17-18 vjeçare, pastaj bie interesi për basketbollin nga ato, tërhiqen nga dalë për të rregulluar në normalisht diku në jetën e normale, dhe basketbolli ngelet një ëndër e paralizuar për gjithë ato që sot luajnë basketboll. Okej, zoti Ponari, prezenca e Covid-it naturisht ka bërë që njerëzit mos shkojnë nëpër stadiume, është një problem madhor që edhe pallatet e sportit e kanë vuajtur me, le të themi, ambientin e akullt. Ju si mendoni, duhet dal nga dal njerëzit të ndjekin basketbollin distancë? Shiko, ajo që është themelore dhe që duhet kuptuar drejt është që ka patur një periudhë që basketbollin në Shqipëri, salat e basketbollit nuk kanë qenë të mbushura aq shumë. Tashmë basketbolli, futbolli dhe gjitha sportet po ndiqen online dhe mundësit tani janë të gjithanshme. Unë përfitoj nga rasti për të falendëruar dhe
Zotin Igli Goga, palat që i kryer mundësinë federatës për zhvillimin e gjithë aktivitetit në palatin e sportit dhe Mitraq Goga, duke i transmetuar gjitha ndeshjet online në sajtë e vendosjes së kamerave digjitale të palat. Pra, të gjitha ndeshjet që zhvilluan të palat ishin të filmuara dhe mund të ndiqte kushdo në Facebook, televizion, etj. Etj. Pra, ishte një shfaqje e cila u pëlqyu dhe u ndoq nga të gjithë njerëzit, jo vetëm në Shqipëri, por edhe jashtë saj. Kjo bëri që të kishte një lloj masivizimi dhe natyrisht edhe në sajt të punës që bëri federata për njohjen dhe dhënien e linqeve për të ndjekur ndeshjet, krijoi një hapësirë më të mirë, më të ngrohtë dhe basketbolli u bë më familjar për çdo individ dhe për çdo grupim që kishte dëshirë ta ndiqte. Okej. Okay. Si e pat prezencën e ekipeve shqiptare në ligën unike? Ekipet shqiptare natyrisht që u prit me mjaft interes, që në fillim, në nënshkrimi i kësaj marrëveshje, vetë interesimi i qeverisë, i dy qeverive, ishte i madh, dhe i dha një impuls, një nxitje të jashtëzakonshme, çka unë e vlerësoj dhe e vlerësoj sepse kjo në fund fundit është në funksion dhe në ndihim të komunitetit basketbollit dhe sportit në tërësi. Duke qenë se Liga Unike pati interesimin e të dy qeverive, duke patur edhe interesin e dy federatave dhe krijimin e asaj lige me bordin e saj, ajo pati një interesim jashtëzakonshëm brenda Shqipërisë, natyrisht edhe jashtë, dhe ekipet e basketbollit të Shqipërisë e përqafuan më njëherë. Ndodhi një incident i cili i papëlqyeshëm që mendoj që le të jetë rastësor që Teuta nuk u bë pjesë e kësaj gare dhe natyrisht që na erdhi keq dhe ekipeve të Kosovës i erdhi keq që ju shmang në momentet e fundit, që ka tregon mungesë përgjegjshmërie, dhe unë pata disa kontakte me bashkinë e Durrësit, me drejtorinë e sportëve në Durrës, të cilët kërkuan falje për këtë mos pjesëmarrje, dhe komuniteti i Durrësit ishte shumë i revoltuar, dhe lojtarët e ekipit të Utë ishin mjaft revoltuar për këtë veprim. Kështu që mendoj që raste të tilla natyrisht nuk do të ndodhin, sepse përgjegjësia do jetë, shpresoj që të jetë e madhe, dhe njerëzit ta kuptojnë që kjo në fund fundit është një ligë që i shërben basketbollit tërësi dhe fillim basketbollit në përgjithësi. Formula ishte e shkurtuar për shkak të kushteve. Absolutisht. Kjo u zgjodh në këtë formë për zhvilluar një play-off do thoja në Shqipëri Cup, në Kosovë dhe në Shqipëri dhe pati një jehon të jashtëzakonshme. Ndoshta do ishte shumë më bukur sikur ai ishte me pjesëmarrës, me spektator, por megjithatë ajo ndoqi online dhe shikueshmëria ka qenë e jashtëzakonshme. Ajo që është e veçantë, do të thoja unë, është që fëmijët shqiptarë, fëmijët e Kosovës, panë ëndrrën e tyre për të arritë në këtë nivel. Dhe kjo është e rëndësishme që dikush që luan basketbol, që është i talentuar, të mendojë që një ditë bukur do të jetë pjesëtar i këtij grupimi të madh, e kësaj lige kombëtare. Dhe kjo është e rëndësishme, ashtu siç ëndra është për qenë lojtar i një ekipi kombëtar, tashmë je do jesh një lojtar, një nga pjesëmarrësit e kësaj lige të madhe kombëtare, e cila përfaqëson interesat e 5, 6, 7 milion shqiptarëve në rajonin ku jetoj. Sezonin e ardhshëm natyrisht kjo do vazhdoj dhe do të ketë një tjetër formulë, një tjetër sistem. Programi do jetë i ngjeshur, nuk do jetë në këtë formë. Natyrisht që kërkesat janë që ne këto të aktivitet të ashtrim në të gjithë grupimet, të rritura femra dhe me grup mosha. Pra do jetë me vajtje ardhje. Dhe kjo do të bëj që të kemi një balafaqim mbi disë dy niveleve sportive. Kështu që ne na del si detyrë në qoftë se Kosova e ka zgjidhë tashmë problemet e financimit, Shqipëria duhet ta zgjidhë, duhet ta gjejë mënyrën për të gjetë atë që është e domosdoshme që sporti, edhe sporti dhe kultura dhe gjithë tjera që unë e kam thënë më 10 herë, po e përsëris përsëri, ka nevojë për ligjin për sponsorizimin, një ligj të thjeshtë, të pranueshëm dhe një ligj që u shërben sportistëve. Nuk është më e falshme që ekipe sportive të paguhen me kontribute ushqimore nga bashkitë. Kështu që sa po të zgjidhet kjo, unë mendoj që ngadalë zgjidhet dhe problemi i rrugëve sportive dhe basketbolli në Shqipëri. Do lojrat me dorë dhe lojrat e tjera që në salla do të kenë një zhvillim të jashtëzakonshëm. Nuk na mungojnë talentet. Okay. Këtë duhet ta theksojmë. Dakor, ju po përgatisni një produkt midis Kosovës dhe Shqipërisë. E cila është Liga Unike? A mund të shitet ky produkt në treg në vitet e ardhshme?
Pati jo për momentin. Absolutisht që po. Pati një garë midis televizioneve, kush do ta transmetonte? Kjo ishte shumë rëndësishme dhe hera e parë. Hera e parë që telefonatat më binin, a do ta transmetonin televizionet e Kosovës apo Shqipërisë. Dhe ne, duke parë këtë situatë, ne thamë, letë ngelet këtë vit falas, nërsa vite tjere natyrisht që do jetë me të ardhora që do gjenerojnë për të dy federatat dhe për ligën. Kështu që ne jemi duke studiuar në thelb për të parë se çfarë dhe si mund ta ndërtojmë. Pra, ne po shkojmë drejt një produkti të gatshëm për ta futur në treg. Nëse arrijmë që ky produkt të futet në treg, duke startuar nga viti që vjen, atëherë kemi bërë atë që duhet dhe do të jemi shumë të lumtur që përfundimisht krijuam një produkt në basketbol i cili është i shitshëm, i cili është ka vlera dhe i cili do të jetë prezent për shumë vitet e ardhshme. Në fakt, distanca nuk është dhe shumë e largët të disa qyteteve që mund të luin me njëri tjetër në ligën unike. Mund të jetë dhe turizmi, le të themi, sportiv, një koncept i panjohur për Shqipërinë. Sepse Covidi mund të mbaroj, tifozët duan të jenë prezent në këto ligë? Absolutisht, edhe ne pamë edhe kësa radhe, kishte në Durrës, si që kishte dhe nga Shqipëria në Kosovë, në Rauves, pati shumë nga Kosova që ndoqen ekipet e tyre në Durrës dhe kishte plot njerëz që vinin, një pjesë që ishin të federuar dhe e krijuan mundësinë edhe për t'i parë dhe nga salla. Kështu që kjo do bëjë të mundur që lëvizja në ditët e zhvillimit të aktiviteteve basketbolistike do të jetë një lëvizje e zgjeruar. Tashmë nga Prishtina në Durrës, Tiranë apo në zonat. Këtu është 2 orë gjysë, 3 orë, pra rruga është e shkurtër, koha e ardhjes është e shkurtër. Njerëzit vinë, kthehen përsëri dhe mendoj që aktiviteti do jetë mjaft i mirë dhe i mbështetur nga sportdashit e çdo qyteti të Kosovës apo të Shqipërisë. Përse përket prezantimit evropian, nuk fituesi i këtij aktiviteti mund të ketë diçka apo thjesht do jetë vetëm një aktivitet që do jetë brenda, le të themi, kombit ton? Jo, ky është një aktivitet brenda, është kombëtar, nëse e quajmë kështu, një aktivitet që i shërben zhvillimin e basketbollit brenda kësaj hapësire, e cila ka marrë dhe bekimin e FIBA Europës dhe FIBA Botës, që është e rëndësishme për të thonë. Kështu që ne mendojmë që duke qenë një aktivitet i tillë, ai do ketë stimujt e ti brenda kësaj kornize, të cilët do t'jenë të ndryshëm nga kampionatet lokale, sepse krahas këtij aktiviteti do t'jenë dhe kampionatet lokale normalisht që janë zhvilluar, dhe ky do jetë një, e konsiderojmë si një nivel më i lartë, sepse në aktivitet do marrin pjesë ekipet më të mira, 4 më të mirët e Shqipërisë, 4 më të mirët e Kosovës, 4 më të mirët e femrave, 4 më të mirët e femrave në Kosovë, dhe grup moshat e njëjta gjë. Dhe kjo do të jetë, domethënë qëllimi themelor është që të rrisim moshat me të njëjtin nivel. Por, natyrisht, duke pasur një agent, le të themi, lokale dhe kjo disi më e gjerë, mund të ketë përplasje programesh përse i përket ndeshjet, në qofë se Liga Unika do jetë me gjatë, me shtrirë në kohë. Kjo do një bashkërendim, le të themi, me Federatën Kosovare. Janë ndërmarë gjitha këto, sepse është hartuar programe, hartuar statutet, është miratuar gjithë shka në bazë regullë, pra është bëjnë punë jashtëzakonisht e madhe, deri në arritjen e këti niveli, qka do ta mendoj që do tjetë një strukturë e veçantë, e cila nuk do të pengojë kampionatet lokale, për kundër do t'im shtesë, dhe krahas kampionatet lokale do kemi dhe këtë ligë që është mes javës, duke rujtur gjithë mundësit e zhvillimit aktiviteteve që janë tashmot planifikurat, miratura, dhe kjo do jetë planifikuar dhe miratur aktivitete vjetore, kështu që ecuria do jetë normale. Koshat dhe tërpikshat i kanë ngasmuar qeverit të përkatëse për ta parë, për ta përkëdhelur, për ta ndihmuar, për ta shtyrë këtë ligë në një nivel tjetër. Kosova ka qenë afër në basketbol dhe mendoj ka qenë gjatë gjithë kohës afër dhe mbështetja e qeverisë Kosovës ka qenë mjaft e madhe. Qeveria shqiptare akoma nuk e ka hedh hapin në mbështetje drejt për drejt të ligës. Punohet mirë zot Polnari me akademitë ka të ardhme basketbolli shqiptar. Përsëri më çatje ku nuk duhet të flas. Sepse edhe akademitë natyrisht që duhet gjen rrugën e
e mbështetjes financiare. Akademia në fund fundit është një krijim i cili mbështetet nga një individ apo një kompani apo dikush tjetër. Por hapësirat ligjore për të mbështetur atë janë të vogla. Interesimi aty marrin pjesë 10-15 pedagog apo 20 pedagog. Fëmijë vijnë me shumicë, një pjesë, mos të harrojmë një gjë që është shumë e rëndësishme. Talentet gjithmonë janë më të varfër. Nuk kanë mundësi financiare, ata që janë talentuar në basketbol. Kjo ka qenë edhe në socializëm, kjo është edhe sot. Ata janë njerëzit e talentuar sepse vijnë nga zona të ndryshme, nga vende të ndryshme dhe talentin e kanë shpirtëror. Një që është fëmijë një pasuri, është vështirë të jetë i talentuar. Dhe sot shikoj sepse nuk ka sfidën e duhur. Nuk ka sfidën e duhur, nuk ka interesin e duhur. Kështu që mbështetja nuk keni ju një projekt për këtë, për shembull, ata që janë super talentuar që kjo prandaj them që të gjitha këto natyrisht hartohen me programe, bëhen me programe. Unë jam antari i Komisionit të Financave të FIBA Europe. FIBA Europe përpiqet që të mbështesë me projekte individ të tillë. Por Shqipëria është jo vetëm e vështirë të identifikosh, po nëse mendon që të rrisësh nivelin e lojtarit, ti çfarë duhet bësh tjetër? Jo vetëm duhet përpiqesh të gjesh edhe strehim, edhe ushqim, edhe pedagog, edhe gjithçka. Pra këtu përpjekje është shumë e madhe. Prandaj ndërtohet një ligj i tillë, i fortë, i bazuar dhe i kontroluar nga shteti, sepse shteti është i gjithanshëm dhe është në gjendje që të kontrollojë çdo gjë. Dhe ky ligj i lihet në dorë sportistëve dhe grupeve sportive dhe akademive, dhe ato bëhen ata që gjejnë paratë dhe merren me integrimin. Kampionatet kanë ardhur drejt fundit, drejt finishit, Epilogu është pikërisht prezent, po shkojmë drejt play-offit. Si shikon edhe femrat e meshkujt në këtë sezon vështirë? Jo, unë do thoja që është, si vjetër, është një garë e bukur, një garë e hapur, ka patur kontestime për humësit ndaj arbitrave gjithmonë, sepse fituesit nuk thonë gjë. Megjithatë, arbitrat unë mendoj që duhen përgëzuar sepse kanë qenë mjaft korrekt dhe gabime njerëzore nuk mund të shmangë askush. Askush nuk është i përkryer që të bëjë gjërat ashtu si duhet, por sidoqoftë ne pretendojmë që do të kemi një mbyllje kampionati shumë të mirë në të gjitha nivelet dhe do kemi edhe një garë që do jetë mjaft interesante për ndjekësit e basketbollit. Ekipi kombëtar i kënaqur, ekipi performanca në parlamentarët e botërorit prisje më shumë nga kombëtarja? Absolutisht. Domethënë pretendoja që pas pjesëmarrjes prej 8 vitesh me ekipet e grup moshave në eliminatorët e europiane dhe rritjes tyre së bashku me ekipet e moshave në Europë, duke u përballur me Gjermaninë, me Italinë, me Francën, me Andorën, do më të një nivellet ndryshme, me femra, me meshkuj, pra që të rriteshin barabartë, sepse e meta jonë e madhe, dikush është, e meta jonë e madhe është që ne shofim, basketbolistët tanë shofim kundërshtarin gjithmonë si më të fortë. Nuk e marrin veten më të fortë, po e shofin palën tjetër. Dhe sikur futet në fushë me humjen. Kjo është ajo që unë luftoj. Luftoj dhe ju them që ju jeni një lloj si ata, ndoshta jeni më të mirë, jeni më të zotët, jeni më të fortë. Pse keni këtë lloj indiferencë? Po ja ne bëjmë stërvitje më pak, po pse bëjmë më pak? Domethënë janë disa faktorë të vegjël të cilët edhe mund të rregulloheshin, edhe mund të arrijnë. Ne jemi përpjekur të krijojmë hapësira gjithëve dhe që të jenë gjithë pjesëmarrës nga ar. Niveli nuk po arrim atje ku duhet dhe për këtë të ndërë jam i mërzitur. Nuk po arrim atje ku duhet me ekipin kombëtar. A keni një letëmi ndryshim busullë, projekti, një formulë të re, mendoni një shteg tjetër që ta çojmë në një nivel tjetër kombëtar? Absolutisht, ajo është në metodën tonë punës për të parë mundësi dhe për të parë gjëra të reja që t'i shërbejnë kësaj. Çdo ditë mendojmë që çfarë duhet ndryshuar në përbërjen e ekipit kombëtar, çfarë duhet ndryshuar në taktikat dhe teknikat e ekipit kombëtar. Ne provuam të marrim trajner të huaj, ne provuam të marrim trajner cilësor të huaj, ndoshta edhe të shpenzojmë shumë për ta, të shpenzojmë shumë edhe për lojtarët, shpenzojmë për të arritur nivelin. Por problemi është gjithmonë tek ecuria e basketbollit nga mosha e vogël deri tek ajo që futesh në elitën si kombëtar. Dhe pastaj kur futesh në kombëtare,
kush është pozicioni, sa stërvitesh, sa ndjen veten për qenë lojtari kombëtares, apo thjesht për të thutë emrin, sepse je djali i këtij, apo je nipi i këtij, apo je mbështetur nga ky apo nga ai. Sa janë gjendet të shkosh tek ajo maja që duhet bësh. Çdo basketbollist duhet ta gjej veten kombëtare. Por kjo bëhet me stërvitjen individuale dhe kolektive, me stërvitjen në ekip. Kush është trepikësi i radhës si presidenti Ponari në basketbol? Trepikësi i radhës si presidentit Ponari në basketbol është pjesëmarrja që është shumë interesante e këtij viti në eliminatorët me gjithë grup moshat dhe natyrisht dhe konferenca e cila do të jetë një garë e hapur për gjithë dhe konferenca zgjedhore për presidentin e basketbollit, të cilën besoj do jetë e shpejtë dhe njoftimi sapo të zyrtarizohet dokumentacioni bazë ligjit të ri për sportet dhe udhëzimeve që ka dhënë Ministria e Rinisë dhe Sporteve, Ministria e Arsimit dhe Sporteve. Kështu që shpresoj që do kemi një garë të këndshme dhe letë shofim rezultatet e gjithë tre pikshave. Faleminderit për intervistën. Faleminderit. Ishte kënaqësi.